Jemi në trokit me shia me bëndëm. Erdhëm momenti. Mirë se të gjitha, shefi. Mirë se jeti. Sportive, ha? Ja, si nga palestra. Me të kuqe. E, po, sportive, po me taka poshtë. Sportive me taka. Më mirë se ka dalë në modë, edhe çuna që kanë kostume dhe me aklite. Po, pse si mund çat duhet peshin tjetër çuna? Jo, se zakonisht janë kusme me maj. Po, kusme me maj pra. Ti je si lopaçi, kush kokoma. Dhe ato tuta që angushtojnë kyçin e këngës, mirë se do të flasim. Okej, themi të kuzhinë. Çdo na gatuar sot kemi asparag edhe karkaleca, shoqim. Kemi asparag, selino, një patate, një limon dhe karkaleca. Kemi një sup asparagu me karkaleca, selino. Është një pjatë shumë e veçantë, shumë e shijshme, shumë e mirë. Besoj se do shkoj pak në karkaleci dhe asparagu, por që do ja vlej. Qofse keni ndonjë rast shumë mirë që doni të bëni përshtypje me një sup shumë të shijshme. Që duket është rasti perfekt për më tepër. E, është kjo që duket dhe shtrenjtë dhe jep më shumë vlera. Faktikisht është shtrenjtë, duket. Mirë, ne shohim pak pazarin e Brentoni tek Fresh Garden, supermarketin i cili ndodhet në blok dhe mundson gjitha ushqimet tona të freskëta dhe kthehemi për realizimin e recetës. Mirë se erdhën trokit me shije, si dhe në Fresh Garden, si gjithmonë nuk do flasim vetëm për ushqimin, por kemi edhe pjesën tjetër ku ne bazohemi te Fresh Garden, si është te pastrimi, pije dhe tek lëngur frutave bio, kështu që duhet të shifni sepse ka një gamë shumë zgjeruar. Gjithsesi, sot kemi një ditë supe, kemi supë me asparag dhe kakalec, supë që është e veçantë, jo të gjithë e kam provu. Ishte sugjerim shumë i mirë që ta provoni edhe ju në shtëpi. Kështu që ndjekim më poshtë. Marrim kakalecin, është pjesa bazë që na duhet që t'i japë shumë shije. Na duhen diku tek 8 kakaleca të mëdhej ose një sasi konsiderueshme kakalecë të vegjël. Marrim selinon, na duhet diku te një deg ose edhe më shumë. Gjithsesi. Marrim dhe asparagun, që po themi është baza e supës. Na duhet edhe një patate. Kemi marrë kërkaleca, selino, asparag, një patate që na ndihmon të trashim më shumë, ta bëjmë më të mirë. Marrim dhe një limon. Na ndihmon shumë në forcimin e shijes. Po themi bazën më të madhe. Kemi marrë, ndjekim në studio si do përfundoj supa. Ky është edhe Brentoni në terren, një Brenton shumë i shpejt, shumë efikas. Tak, tak, i mirë ato gjërat edhe vjen shpejt e shpejt në studio. E shohim në recetën në ekran. Për masën e ingredientëve të supës së sotme, e cila është një supë me asparag dhe karkaleca. Pra me pak fjalë unë bizotroj asparagun në këtë rast. Jep. Okej. Ajo që vjen e para tek emri në recet, ajo është në sasinë më të madhe në pjatë. Për 4 persona, ingredientet janë të listuar si më poshtë, 500 gram asparag, 8 karkaleca, një deg selino, një patate, një limon dhe kosa totale gjithë pjata shkon diku te 450 lekë ose 4500 të vjetra. Okay. Pa humbur kohë për faktorin kohës, siç e them gjithmonë sepse jemi pak mbrapa me kohën. Sot e kam u fajin që ti je pak mbrapa. Jo, s'ka gjë, ngrim temperaturën. E ngrim temperaturën, hedhim. Vaj. Hedhim një po themi jo pishin. Një pik. një pik, po. Po sa pra? Sa mor, hidhme hidhme. Po pra. Okej, kemi marrë patatën, e kemi prerë në gjysë dhe e presim në feta të holla. Që... Bëra një liqen. Okej, okay, jo, shumë mirë është. Prejvi si pak sa të ngrohet tigani, ndërko kemi patatën, për e shpikoj dhe njëherë, presim në gjysë dhe dhe presim feta të holla. Po bo mor Brenton. Qa ka? Unë nuk e dija që kisha frikë nga kjo gjëja që ti e bën ka shpejt të prerjen, deri sa kam hasur këtë emisionin dhe s'kam njohur ty. Du t'a shohësh live. Pas kam një fobi për këtë prerjen. Okej, okay, do bësh diçka këtë që po bëjon? A, ti hap këto tani. Ti shkapi, okay. Me të rezi. Ndërko, pastrojmë pak që ti hapim. Ha. Unë e hapa edhe këtë tikani tjetër. Shumë mirë bërë, sepse ty do kalojmë canga karkalecat, jo të gjithë. Na duhen për... A, ti do hedhim vaj? Po. Që mos ta djegim, se mund. Ska gjëllet në zëhet. Ndërkohë marrim 2 asparag. Presim pjesën, nuk e di dallohet, po dallohet. Po dallohet. Pjesën diku tek 2 deri në 3 gisht. Pjesën e kokës. E lejmë në një tas. Pastaj pjesën tjetër presim në kubik. Okej. Okay. Ah, më të vegjël. Okay. Më të vegjël dhe këto do i ruajmë për më vonë që do bëjmë karkalecin me asparagun, të shuajtura në limon në tigan që do shërbejnë si pjesë që thyen kremozitetin e supës. Okej, okay, ja ku e kemi. Qënë ka shumë i lezetshëm si proces. Marim dhe, po themi, një... Diku tek 8 kakaleca, 4 për supë.
Për çdo pjat? Po, i gjem pak të mdhi. Mund të merrni ato 8 karkaleta që mund të thoni. E bura rënja 2. Heqim. Nuk është e thëmë, mund të merrni edhe më shumë, është në varësi. Okej. Okay. Hapu pak ti. U hoqëm. Se ti këto peshyrat i merr për vete, vetëm për vete i merr. Normal, mirë. Ti kom blerë me lekët e mia? Është shpreku, i kom blerë me lekët e mia. Kemi parë shqiptarëve, i kam marrë me lekët e mia. Është ja pjesa kur janë autobus që kom paguajtur lekët, nuk çohem. Ato se tjerët nuk paguajnë gjë. Ja, prit, këto. Mora okay. Nuk tani ta bëjmë një se civilizuar. Okej, okay, sepse na që patatja është prerë holl, kështu që nuk duhet që ta djegim. Ha, u thashë kisha për dhe normalisht, po. Okej, okay, mund t'ja ullësh pak temperaturën, ndërkohë, pa umbur kohë, do presim dhe asparagët e tjerë. Mos të na ngjiten. Marim selinon. Ta lëre të shtata? Lëre të shtata, marim okay. Selinon. Edhe me selinon do bëjmë një gjë. Dhe presim holl. Okej. Okay. Është nuk është se supa nuk është se kanë shumë vështirësi. Thjesht do t'jeni të vëmendshëm. Dhe ti bëni gjërat sipas radhës. Atëherë se do edhe pak parë vaj se kanë po nisin që të ngjisin. Okej. Okay. Nuk është se kemi pidi. Temperaturën shumë të lartë, kështu që duhet pak parë vaj. Mos harojmë që do jedhim pak parë gjatë si fillim për t'i dhënë një karamelizim shumë të mirë. Okej. Okay. Selinoja jep shumë shije, edhe jep shumë ngjyrë supës. Mos harojmë. Ka vetin e acetos mollës tek salca, siç e thamë më parë, që e ndihmon të japë një ngjyrë më të gjallë, më të fortë. Okej. Okay. Okay. Sa më praktika që më mirë. Tani tek tjetri të fillojmë ta hedhim vajin që mos u digjet. Okej. Okay. Temperatura nuk është shumë e lartë. Okej, okay, le tek 6-ta. Mirë. Ndërkohë, marrim asparagun që kemi tjetër. Shumë pak i hodha. Okej. Okay. Dhe do e prem sa më, po themi, sa më hollë ose sa më kollajta keni ju. Pas kam një punë me shumë përgjegjësi sot, se këto patatet do ngjiten shumë shpejt. Okej, okay, do bëjmë diçka që do të ndihmoj edhe ty. Momentin që ju ngjit. Momentin që ju ngjit tigani, hidheni gjalp edhe keni shpëtu. Sa sportive ke hedhur atë gjalpin pa. Si ku bëre kosh në basketbol. Çfarë do të ishim? Me këtë fjalë që ti qesh. Me këtë fjalën më. Okej, okay, shtojmë pjesën tjetër të asparagut. Nuk është se pjesa më e madhe e shqiptarëve asparagu nuk e përdorin, por që i sugjeroj ta përdorni sepse është shumë i mirë. Sigurohuni ta keni prerë mirë asparagun që të japi shije sa më të mirë dhe të skuqet. Mos ndoshta edhe pse kushton pak Brenton? Kur do? Mos ndoshta edhe sepse kushton pak asparagu? Po tash gjërat e mira do kushtojnë. Është më sa e qartë. Okej. Okay. Do t'i kalojmë në mikser sot? Po, patjetër. Po, patjetër. Kemi ujin asparagut. E shtojmë. E shtojmë. Super. Okay, pastrojmë talerën. Pastrojmë pak dhe këtë vendin këtu se e bëre me pika. E di, edhe pastrojmë. Hajde këtu shefi, bëu një shefi pastër. Kur s'kam qenë në njëri ja, pastër? Ja, ja, ti. Ke ja, bërë një ja. Super rrëmuj sot. Iku, 1, 2, 3. Bravo, kjo ishte. Okej, okay, jemi në rrugën e dur, ndërkohë. Tani do të rrisim temperaturën këtu. Vaj, aha. Po. Pjesën temperaturë këtu, mund ta vesh gishtin apo? Jo, faleminderit. Ti provokim direkt. Po të njerë dorën. Po, s'kush mirë, mirë bo... po s'kush do e pak. Okej, okay, hedhim... Okej, okay, mirë është, po të dhe s'kushet. Hedhim asparagun, fillim. Këto që nga dojmë për dekor? Po, vetëm mos i vrit, sepse jo. Duhet t'jenë shumë të lira. Okej, okay, unë mati në fillim, po i lë pak, nuk po i nga po, të fare. Karkalecin do hedhim më vonë, sepse të bëhet shumë më shpejt. Okej, okay, këto janë karkalecat që do përdorim gjithashtu për dekor. Po. Mirë. Jemi këshu në... Jemi në... Sot jemi në version supersonic, sepse... Nu, po duhet t'ja dalim me kohën. Ti tregon dhe njerëzve që realisht, pavarësisht që ne ja shpjegojmë se si bëhet pjata, nga krahu tjetër duhet të zgatuim. Kështu që shef sa profesionistë janë bërë. Ah. Ishte aktivisht futa njërin dorë në xhep, edhe me tjetrën. Me tjetrën po të funja tigani se s'kisha kjo, nevojë për. Kjo është grada kur je semi pro i afër pro, shu edhe fillop atë me je ke edhe vetbesimin, ke confidence. Se bëm çka. Jam më shumë mirë. Jam ndar. Jam më shumë mirë. Unë mendim se ishte kështu. Shumë mirë, jo thjesht nuk e le ide edhe një herë. Okej, mund të shosh karkalecën. Kam akoma atë krahun tonë, kështu që. Po mirë, ja, po bëu palestër. Fix. Okej, okay, moment që kemi ashtu karkalecën. Mhm. Krip. Ta marr një lugë tjetër druri. Jo, s'ka gjë, mos nuk na duhet luga. Piper. Që ti përzej pak. Jo, nuk na duhet. Vërtet? Dhe pak fara të kuqe. Mos e shtypni.
lërinjë të japim. Po. Okay. 2 sekunde. A, bravo. E, Ibu, kjo ishte. U kap. Shef. Më vjen keq. Okay, jemi afër përfundimit pjesës të skuqes. Ndërkohë, para se të përfundojmë, shtojmë pjesën tjetër kargalesave. A, brenda në tenxhere direkt? Yes. Mendova se do kishte ndonjë proces tjetër. A, ti trazojmë tani, trazojmë tani. Trazojmë ti. Merë ti me diçka tjetër ndërkohë. Merë mund të shihim gjë tjetër. Merë është kopë. Do të shtojmë ujë këtu tani? Po. Po, do të shtojmë ujë këtu afër. Siç e shohim pra që pavarësisht që është një supë, po themi e shtrenjtë, ama edhe delikate, nuk është se ka ndonjë vështirësi shumë të madhe. Po, më sa nuk ishte dhe ashtë shtrenjtë, të pak të receta, nuk ishte receta më shtrenjtë që kemi pasur. Nuk është receta më shtrenjtë, po nuk është në një supë që të gjithë e bëjmë, po themi që marrin asparag ose pjesën tjetër. Karkalecat, a do shtem një limon tani. Tashi, gjysë limoni e kemi tek supa. Gjysëmën e kemi tek to. Po. Okay. Marim farën që në rrë. 7-6 të më duke të rranë fare dhe po të dihejnë. Ok, jo, du të arrisim, rritë, sepse duhet që skuqet t'jabi një formë krokante. Të paktën nga jashtë në duhet në të rrasë, që që... Ok. E pe, iku një karkalec jashtë. Më more në sy! E më mjesë në dollë. Më more në sy tani. Ok, përzim dhe një herë, sepse kemi hedhë limonin. Si se shojmë pra, ka fillu duke lëshuar ujnë poshtë. Është super. Se limoni bën çdo gjë më të mirë, nuk e kuptoj. Sepse ka aciditet dhe i nxjerr më të mirën, siç është po themi dhe vera e bardhë. Okej? Okay? Mos bande pak fare brenda? Hedhim limon dhe këtu. Bëni kujdes farat, hiqeni. Ose bëni këtë metodën me dorë siç po e bën Brenton tani për fika për farat. Nice Brenton. Okej, okay, pak limon prap këtu, piku. Bravo. Mund ta fikim këtu tash, e lejmë temperaturën në vet. Rrini aty. O Brendon, ti kishim lancuar pak filma atë ose nuk e kemi parë fare sot, se thua. Okej, okay, ndërkohë që ne lancojmë filma, thjesht do hedhim ujin te pjesa e supës dhe do bëhemi gati për pjesën e frullimit. Uji që ti mbuloj komplet deri në gjysmë, si? Uji do ti mbuloj. Okej, okay, në rregull. Mirë, ndërkohë ne ju rikujtojmë edhe një herë numrin e telefonit dhe keni edhe poshtë në ekran. Këtu siç e shihni 069-92-92-646. Bëhuni gati të luani me ne vetëm pas 12 minuta është kam përshtypjen në orën 12 fix deri në 12:30 pasi fillon quizi. E shohim një nga katër lojra tani, janë filmat shqiptar bërë në transmetim, na duhen të tre titujt. E shohim nëse i keni, telefononi dhe bëni fitues. Ata duan të na shtrydhin. Duan të në lënë pa brek me ndje. Këta ishin tre filmat shqiptarë, si që thamë nëse i keni gjetur titull, na telefononi dhe bëni fitues. Kemi gjithashtu edhe tre lojrat e tjera, të cilat janë loja e kutis së zezë, loja me fjale dhe puzzle-i. Personazhin e peti, Brenton? Personazhin e pash një bjonde. Po, një këngëtare e huaj bjonde me sy gri, edhe ajo shumë interesante. Mirë, okay. Numërin e keni aty, ja të këshojmë edhe këtë bjonde në bukur në ekran. Nëse keni një ide, gjithashtu mund të na telefononi tek numri që shihni poshtë. Nuk harxhoni asgjë pasi ju marrim neve, luani komplet falas. Okej, okay, kemi bërë skuqen e karkalesave. Ne edhe të asparagut me pak piper. Nuk do e ndezim tani. Do na rikujtosh edhe një herë këtu te këto që bëmë vetë vetëm për dekorin, kishim krip piper edhe fara piperit jo, të kuq. Jo, fara piperit kuq, është as një gjys asparagu i prerë në kubik bashkë me kokën, po sa kemi mbaruar, kemi dhënë një pjesë më të madhe. Tani, më sa të më përfundoj pjata, që t'japim të nxehtësinë e dur, do t'i kalojmë vetëm pak fare me gjalp. Ah, okay. Tiganin kemi po të njëjtin, nuk është se kemi heq. Unë kur afroa kamerat e bluza ime, kuptova që lexon Bonjour dhe pastaj lexon New York. Tash e kuptova. E ke vesh dhe shi kuptoj. Imagjino të t'japi një person një bluzë që shkruan diçka tjetër për tjetër. Ne unë nuk e shoh vetëm kur afroa kamerat. Okej, okay, do të shohim pra se si ka ardhur forma e supës për momentin, se sa ujë kemi hedh. Kemi shtuar, po themi, pak më shumë se sa pjesa që vje, më dhënë... Për t'i mbuluar. Për t'i mbuluar. I përzim, që të lëshojnë shije sa më të mirë. Duke qenë që ne kemi prerë patate në sa më fjetolla, kjo e ndimon shumë që pjesën edhe të skuqet, së marrë edhe shijen produkteve tjera, po edhe të zi, super. Më shpejt. Që që po edhe ju nuk është... Ta tregoj? Ma tregoj, ma thua. Tashi, me këto pyetje që më bëti, ku e ke mësuar recetën,
Filloj dhe menoj në ropë shikë. Filloj. Po, ku e ke mësuar, pra ku e ke gatuar më shpesh, se jemi dhe kurio se dim se ku... Zakonisht në Itali. Edhe vetë dallohet si pjatë pjesa e asparagut, kakalecit, mën... Dallohet që është një pjatë që përdoret shumë nga pjesa e Italisë ose pjesa mediterane që e përdoret më shumë. Mesdeut, po. E mesdeut. Është një pjatë realisht shumë e mirë. Ndërkohë, kemi tiganin, që ka është në nxehtësi. Okej, është një tigan që bëm për dekor asparagun edhe kakalecit. Hedhim pak ujë. Kjo është për të mos ngjitur apo si për ta mbledhur shijen? Për të mbledhur shijen. E shohim pra? Okej. Okay. Është pjesa që shuarja gjithmonë kam thënë që bën të vetën dhe e më thonë za e gryen tiganin që ti marri shijen. Nuk e di dallohet shumë, është një pjesë lëngu. Po, është lëngu i cili është lëngu vetë që kam mbledhur pjesën poshtë. Ndërkohë e vim. I hedhim edhe një herë. Tjetër. Me temperaturën si jemi, kemi deri në fund. Te mesatarja, pak a shumë, pak më shumë se mesatarja. Maksimumi jonë është 9-ta, ndërsa tani e kemi lënë tek 7-ta. Gjë, e lejmë që të marrë një nxehtësi të mirë. Edhe është tem pjesën e gjalpit. Bravo. Okej. Okay. Besoj se edhe ti mund ta bësh. Po. Pavarësisht se duken ca ingredient çik të frikshëm. Shiko, pavarësisht e thjesht do thosh si. Delikat për t'u gatuar, domethënë. Unë ndoshta edhe thjesht ta bëj unë të duket ty. Ua, faleminderit. Sa modest e ka thënë. Ose dhe thjesht njerëz nga krau tjetër që mund t'ju duket e thjesht për momentin. Okej, okay, është ka vështirësitë e veta sepse mua model në mënyrë robotike që unë e kam mësuar lëvizjet, e kam mësuar radhën dhe më del shumë më shpejt. Gjithsesi ju provoni sepse besoj se në të parën ndoshta nuk ja dilni, por tek e dyta besoj se do dilni. Marrim gjithë lugë gjalp. Ma e pa të lugën e drurit tani. Okej. Okay. Vetëm kemi kujdes mos t'i vrasim produktet që ne do vëmë sipër supës. Çfarë aromë pas ka tani o Brento? Okej. Okay. Bëja tek shumë aktive. Ua, ja. Këtë në rasteve nuk ke nevojë për lugë. Bravo. Ja, more, ja. Kjo ishte. Ja, kjo ishte. E fikim? E bëra. Sepse kaq që nevojit, thjesht t'japim një karamelizim produkteve, t'japim një sy akoma më të bukur. Nuk e di, do më sidhë në e bërdzot dhe shë. Sot e lash të një, lash një avë resh na me makaronat, s'ka sot, e kuptoha që s'kemi pas. Po prisë në i gjo. Sot s'ka më, ash kemi. Më në fund, e kuptoha që s'ka pas. Okej. Jemi duke përfunduar supën, unë jam gati për të shkuar në pjesën tjetër. Këtë lëngun, këtë lëngu që kemi këtu, dhe shtojmë të supa. Do thoshti aq pak. Tip koncentrat. Bravo, bravo. Sa ta blesh në dyqan dhe nuk e di deri çfarë shekuj na e kanë sjellë nga Italia, ja, e bën kështu live vetë. Janë ato, ke parasysh se s'duhet të them emrin, por ato kubik të vegjël që i hedhin. Kështu që pa merak, e pa sigurinë e madhe të ushqimeve, për fat ne kemi Fresh Garden për Brentonin edhe për Trokit, por ndaj sugjeroj merr pasere të Trokisit në Fresh Garden për siguri maksimale. Ne jam me aromën e këtyre ç'të bëj. E kapim Brenton se jemi me kohën. Jemi mirë, kemi edhe diku të lëshim. Se di, them se mund ta kapim, është varësi tash se sa do zi supa, kështu që do kalojnë dhe do kalojnë dhe në te mikseri. Te mikseri, kështu që do kemi pak kemi sa procese të tjera. Procese të tjera. In the house. Po shpresoj që dalë, sepse është dhe më mirë. Po, gjithsesi po e provoj një herë. Ta provojmë ndërkohë që ti bën gati edhe pajisjet e tua. Unë isha thënë simbolikisht instrumentat muzikor nuk do t'ja them, nuk ja them pajisjet e veta të kuzhinës. Shohim tani pak recetën. E shohim edhe. Dhe mbajmë shënime të fund duke qenë se jemi drejt përfundimit. Për 4 persona asa e Gjordeni, jemi unë ti Brenton, marim edhe një mik tjetër, mikesh, jo, nga telefonata të shëmbu. Po, për 4 persona jemi rehapt. Unë të sjedh 500 gram asparag. Unë të sjedh 8 karkaleca në indeks të një normal. Ti, saj, ti do të do më sjedhësh? Unë të sjedh një patate, nëse do të sjedh një kile, po një ka vënë Brentoni, të sjedh një limon që të bëhet stomaku farmak. Po. Edhe kosto të sjedh po prapun, i paguaj un cash 450 lekë. Sa e çuditshme do ishte të vinte njëri tek dera e shtëpisë ti hapë dhe të thotë, "Të kam sjell një patate." Edhe patate kuksi. Ka ato kuksi se kanë dalë. Jo të kuksit jo. Nga ato të mbirat që kanë filluar të fishin. Patatet e kuksit kanë. Po putet i na erdhi me një patate. Kur vim kështu e trokasim piano piano. Ndërkohë teksa ju pat recetën në ekran ishte
një kohë e vlefshme edhe për Brentonin, të bën të gati pajisjet e tij dhe do të kalojmë tani në mixer, do të kemi pak muzik. Si është raporti me ujin dhe perimet? Raporti me ujin dhe perimet, gjithmonë varet se si do trashësinë e supës. Nëse do kremoz ose jo. Nuk do doja shumë të ujshme. Po. Okej. Tanojmë të përgatitur. Atëherë, nëse do më kremoze, të sugjeroj të marrësh më shumë, po themi nëse ke patate të supa ose produkte që janë. A mund të jeti më shumë karkaleca në këtë rast për ta bërë më kremoze? Çiko, e dikush gabimi? Karkaleca më duket. Po, normal që ka dikush gabimi? Gabimi që ti do hedhësh më shumë karkaleca. Ti hedhë më shumë karkaleca, po. Po e mbyt shija karkalecit. Nuk kam problem. Ndryshe do e mbyste shija e patatës. Mos shto më ujë, supë. Je, po mirë, po do t'i shtoj ujë sepse nuk ta bëj pure. Ah, okay. Po pure duam ne, ha. Do pure ti. Ore ta shtrojmë mbi bukur, a ka mundsi? Ja, u tha u bë. Më pëlqen të shumë pureja në fakt, pureja e patatës, okay. Ku ka qenë i vockut. Vërtet? Më shumë doja pure sesa patate patate. Prince. Ja, në allakatët. S'ka faj, Brentoni, fajin e kemi ne, por edhe ju keni fajin i dashur publik, sepse jeni ju që na shtoni ne energji, jeni ju fajtorët e vetëm që ne nesër jemi gati për një tjetër transmetim plot zjarr. Fajtorët janë ata. Në 069-22-646 kishte telefonata edhe në hapësirën ku unë gjithmonë bëj këtë lëvizjen Allah emigracion nga fundë në regji. Migracion, se është brënda për brënda init. Bravo, bravo, Sara Gjerdeni. Dhe do të kalojmë në mixer. Tash këtu është pak e çuditshme, por mund të bëjmë praktikë se s'po gjej kapakun sipër dhe nuk do të. Shikoj, hiqin njëra atë. Ndërkohë shojmë pak edhe personazhin Puzzle. Atë bjonde. Sa Brentoni fiton këtë kohën për të kaluar në mixer, shojmë pak personazhin Puzzle e gjë. Ku është bjondja? Kemi thënë që është një personazh që këndon. Madje këndon mirë, mirë. E famshme e huaj. E famshme është, e huaj. Mm. Tani po që për originën është shumë larg nga Shqipëria, por kur ka turne vjen në Europë, i bashkohet Europës. Po pra se shqiptarët kanë atë shprehjen. E kujta është kjo Morvir? E kujta është kjo? E kujta është kjo? Ja të rikthehemi po prap unë dhe Sara në këndin ton të degustimit, por edhe në pyllin ton të dashurisë. Ky është pylli i trokit. Çfarë nuk gjen në shpinë tonë? Jemi gati. Bravo, mbaroj. Brenton, tani, bravo. Tani dhe kuptoj në sy Brenton i merakon tim. Sot ja ke dalë, nuk e di, do më thëmë, për mrekulli. E më të shqiptush. Fole, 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 fole. Po që fole, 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 fole. E o, Brenton, i hodhe perimet atë brenda. Sa shpetu të kohë. Sa shpetu grino, Brenton. E, po janë perimet veçanda, këto të kurën shpet. Ok? Super. Përzim pak. E kemi bërë për qërë e kore, ha? Në kore e kore. Shua është këpënojtë, Sara, që bëjon? Shiko, përderi sa Brenton i tha nuk ka problem, nuk duhet të ndihesh ti. Aty është më keq problemi, por nuk duhet të ndihesh. Po, është koha e ti, lere. Supa kremoze siç e donim. Dhe është momenti tani që do të bëjmë pak art, një karkaleca, ndej, një asparag, tek, një asparag. Ndej, do t'i japim pjatës vizualitet estetik, por në fund është vizualitet a la stomak, se në gjitha do të shpërë stomak. Vizualitet a la stomak, ti prego shumë. Feeling a la stomak. A, ti do anglisht, nuk tim në italisht e goce. Po, vizualitet dhe feeling nuk është e njëta gjë. Po, jo, më i vajs tani. Më përqeshëm kur e bion batutën kështë e frikshëm. Jam vigjëresh, e stërholoj. E stërholoj dhe i sa nuk bëhet, nuk është më përqeshur. Bishë e ke kuptuar. E ke kuptuar, më i vajs. Po, sa mirë e ke kuptuar. Ah, që kur e në veti, tha. Përkoj e mirë, përkoj e. Përkoj mirë. Djenë, grime, kam bërë fix. E bërë fix. Nuk e di si më doli. Vazhdo, Sara, vazhdo. Përkoj e mirë. Që të doja, unë që përkja rëtë njëse 4-7 orë këtu, në apju e zezë. Orë, bërtasin të gjithë, më kuptem se. Njëri bërtet nga e mira, një nga e keqë. Êshtë për të vlerësuar pak që Brentoni nuk po fletë, do të do të këtë disa sugjerime të rëndësishme tani për pjesën e medjave sociale. Gjdo ditë në Instagramin e jinit, po edhe në Facebook keni një video të dedikuar 1 minutë që ajshë sa në lejon Instagrami, por në YouTube e keni të plot. E keni të plot, punktatë. Do njërë nuk e çfarë të bësh, kërkon shumë thjesht, trokit, hashtagje tone do të qojnë pa tjetër. Ose kërkon Intv Albania dhe dalin komplet video të trokit edhe është pak me thjesht ashtu. Brentoni okay. Po se ka bërë një gam të jazakonshme pjatës, shu që me siguri. Po se ka bërë ai 100 e ca receta deri tani. Sa 100 e ca? Jo, më shumë kemi bërë. Ne kemi 4 muaj, 3 vjet, 420,
Po ke dhe shumëllave dhe mbjellave. Po pa logarisë, mund t'je më shumë se 4 muaj. Kështë që t'i bish një lapset mire, shumë rëtësejta. Ok, okay. Se qesh? Qesh të është kështë si ato gjyshe tona që nuk do lërë jasë gjenë në të Moskola atje. Ua, Brenton, të sa që i si gjyshe. Do marri, si gjyshe i tanë, që do marri gjërgjë të keqen gjyshe nëna. Ore, Mari, po që këtë që? Nikoqirë, është nikoqirë. Jam profesionist, më burë. Jo, po që edhe e kursimtarë, dhe në të sfida, thotë Ermal Sara, që kemi frigorifer, që ka shpia, do gatuar. Ok, 2-3 pika vaj. Atë që nga bëri kjo speci. Jo, atë dhe atë thoja, për ty po, nuk dhe da merja si si e parë nuk jam fëmija, dita nuk kam dhera dhe nga shpia. Shpia, nga dhjerë fëmija. Ajde, okay. Brenton. Të nuk shim duart edhe pare shijuar, sepse duke jam të... Jam gati. Lej, Sarës, pjesën e rëdullimit DJ-in. Hajdeni, hajdeni. Ok, kjo është përfundimi i pjatës, është një pjatë që shumë e shijshme, mund ta përdorni këtë dekor ose dekore ndryshme. Kakaleci si përbashkë me asparagun jep një thyrje të kremozitetit. Shumë gjyra të bukura. Ka një kontrast ngjyrash, është për të vlerësuar. Jemi në kuzhinën kur nuk shkon të jetë të hash stomaku, por ha edhe syrin dhe ti ke prekosh ja ke dalë. Gjëja më e mirë është që të bashkosh shijen dhe pjesën vizuale. Po themi se perfeksioni nuk ekzisto, po mund të shkosh shumë afër asaj pjese. Bravo Brenton, të lumshën duart. Si duket mo? Faleminderit. Se unë të ta sakatoj në publicitet, tani bëj kështu si zonjë rënd. Po ta provoj një. Provoj. Ua, po e provova një. Ti kur provon kur i del në fund, kur i del në fund ka provuar. Mund të thitë mua sa sa çka një shije, po është asparagu, mole, është asparagu. Në fakt është Elinoja ajo. Ah, ja. Se di se çka shije po ndjen tani. Është profesionistë. Unë sa e duam kremoz, është një sup fantastike, e gjeni në YouTube. Brenda të largohet, do të bëj prapë në BTV. Ne tani largohemi pak, kemi quizin, kështu që mos u largo. Faleminderit. Hola, hola, hola a todos. Estamos aquí en la cocina. Vendodhja në Spanjë. Po jo, po jo me këtë muzikë, do të kishe vënë atë që vum para mëngjes. Shefi, mirë se na erdhe. Mirë se u gjeta. Si jeni? Pengojmë pak ato Selinoto. Mirë gëzime. Ska gjë. Me që jemi pak me minutazhin, i bëni drejtim se shpjegoj unë. Shpjegoj, bre. Atëherë, ju kam sjell fileto viçi me lakër Brukseli, Selino dhe sa çdo matet përgatitur. Po e marinoj pak. Marinojeni mishin, i keni produktet, nxirrni më të mirën tuaj. Kaq është detyra ime. Kaq. Oh. Piper. Spastrojmë frigoriferin. Shohim çfarë do bëjë Ermali me Sarën me këto produkte që kam dhënë. Filetoviçi. Sa është domate përgatitur? Ato Sara pastaj komenton mbi komentin. Kësh, kjo është një person që si them do të emrin. Po tani ç'të bëj? Se përfundoi te financa pastaj pa dashje. Pra mishin do e selektonojmë sipas dëshirës tonë. Po, po, mund ta zgjidhni vet. Marinoja. Piper. Aha. Faleminderit. Vaj. Jo shumë se keten ti gan. Na propozove që të pakë të bëjmë një peshqir Brenton. Do një peshqir. Ja ku është e ka Ermali aty. Ja një peshqir. Faleminderit. Haj, bravo. Shpejt, shpejt. Të lutem pak rozmarinën doja unë dhe pak hudhër nëse ka atje. Po shef. Pas ka shumë. Të sjell unë shef. Sa do shef? Okej, okay, duhet nga fundi, kështu që kur ta kthej. Temperatura e tiganit, Brenton? Kur bëjmë mishin duhet të jetë i lartë. Mm-hmm. Mund ta ulim mbrapa pastaj, po por kemi vendosur që të bëjmë dy format ndryshme. Sara do të bëjë me jo njësoj. Thjesht mos e keni me rajo, nuk e keni njësoj. Jo, nuk e kemi njësoj. Është filet... bëje kubiku. Ta shtypim që të dalë shija apo jo, Brenton? Ka do shtypësh me? Hudrën. Ah, thashë the mishin. Jo, jo. Gjalpin. Okej, okay, mos keni me rajo filetoviçit dihet që toleron të pjesës kuqes, kështu që mund ta nxirrni në format të ndryshëm. Mu kujtua Algisa Zaimi që kur kemi pasur tek sfida e të ftuarve me ushqime të çuditshme ka gjetur kështu në menjëherë pikërisht lakrat e Brukselit se tha kam jetuar atje Brenton ishte pak me merak tha jo mbas se nuk e gjen kollaj por lakrat e Brukselit janë shumë mira duhen pastruar si ç'në tregove të paktën stresa e parë stresa e parë hiqet po hiqet ezë po kosi ekspert ja po jo pra po ja kam gatuar Brenton okay hoqur stresën e parë unë e bëra okay këtu po i pritet pjesa e rënjës poshtë prit në gjys. Kjo është shumë e thjeshtë. Ka kosto të madhe lakat e Brukselit apo? Jo dhe aq. Jo dhe aq. Jo dhe aq. Jo dhe aq, më mbyt më do të kaloj në fund këto. O më mirë me qëse s'po ndihesh afare. Unë do t'i hedh në fund tek. Kujdes gishtat, kujdes gishtat.
Ajo që do mbetet në tigan nga mishi, do kaloj këto që të marrin shije. Nuk është të ke shumë minutazhe. E di, e di. Kere salcën, kere selinon. Kështu që ju sugjeroj që t'jepni më të mirën tuaj. Lakrën e Bruxellit duhet ta coptojmë, shefi? Lakrën e Bruxellit. Atë e di ti. Dhe ke ti në dorë si mund ta bësh. Mos më shif mua. Mos e shif atë. Mos të pjos dilin. Okej. Okay. Të gjitha do që ti përdorim? Nuk është e them për të gjitha. Thjesht po të bëj një rregullim sepse që të skuqet mishi nga të gjitha krahët. Okay. Tani po e hesh mishin, ti më duhet një pjatë Brenton për të hequr mishin. Po shef. Hajde. Unë lakrën e Bruxellit nuk e kam përdorë shumë shpesh në shtëpi, prandaj po të pyes. Po, di që nuk është se kam ndonjë përdorim në masë, të paktën nëpër shtëpi. Le hudhën atë pse aq. Okej, mirë. Që të Bravo, Sara, teknika praktike, shumë mirë. Praktike, praktike, vetëm ke thënë. Nuk po premto kohë, Armalo. Okej. Bëj kujdes. Okej, tani do kalojm lakrat që të marrin shijen. E kuptoni? Shtoj pak vaj? Një rast konkret vaj ka, okej, shtoj pak vaj, po do shtosh të gjatë. Qa ishte rasti konkret me afuta kontra? Shumë për shjo, teknika e Sarës shumë e bukur dhe e qartë dhe e pasër. Qa bëri? Kuqi mishin, e hoqi, e latë qetësohet, ndërko për merët me lakrat e Bruxellit, me selino, me qetësi dhe me sajtë më brapa. Jep, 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 jep. Edhe Ermali mirë, është përvënohet pak me prerjen. Se e vetë menjene shumë për prerjen e këtë? E, me ndoha, ashtë. Me që e nisa, po e mere me dhe me selino. Ok, po bëm diçka atër. Ta e ki mishin, më besoj që është okay. Lera e Selinos është fantastike fare. Do ma sjellësh pak kripën normal se e ke privatizuar. Po, Sara, mund të televizesh vet, je në sfidë. Po, pra po jam me taka dhe është shumë lart. Fiqi taka, Sara në kuzhinë nuk ka taka, ritëm, Shiko, ritëm. Ti ke gjithë afër vllai, unë i kam lart me digjen këto. E ke parasysh? Me digjen. Duket okay. Okay, siç mund ta mendoni edhe vet. Që mos të me digjen. Kam vetëm pak merakun e... Ore, keni dhe salcën, a? E di, e di. Të kësaj. Unë do bëj një... Do bëj një shtrat me lakra dhe... Që do bëj ti? Një shtrat me lakra edhe selino. Prit, si për do vendos mishin. Tani të gjitha i shtojmë për bërë si tu? Po, e gjitha. Edhe mund t'i shtojmë. Është gjë më e mirë që mund të bësh. Mund të kesh versionet tjera, nuk e di. Si pas dëshirës. Salcën, një sekundë, më duhet një lukë. Po si, mo salcën e ftohtë. Okej, okay, po e ngro pak edhe salcën atë. Me që kam kohë. A mund ta kalojmë të gjitha përbërësit tu ti kaloj salcën e kuqin në tigan bashkë? Po, shko shumë. Me që Sara ishte kuqin. Okej, okay, nuk e pash. E ngroha, Brenton. Edhe kalojmë sipër. O, sa fantastike, 2 sekonda e ngrofa. Shu është kur ja bën çepi që në fillim, edhe. Brento, nuk kam kohë. Vetë më ke thënë. Okej. Më do ta përzish. Para çia. Shumë shumë interesante e lakrës së Bruxellit, unë e përdora në dy forma. Biber. Që të kemi pak edhe duken korrekte. Nëse po shoh te pjata e Sarës ka një, më vjen pëlqej shumë. Një luk doja unë, kemi një luk? Lukun... Ja, du t'a kemi të luk. Mbarova! Okej. Okay. Edhe unë pëmbaroj, kështu që jemi gati. Nëse doni të vini që ta rotullojmë pak, ta shohim këtë veprën time të artit sot. Po duro se kur jeti këtu... Që jam përkushtuar shumë. Duhet sën. Bravo, kjo është teknika. Më vjen keq. Është një teknik shumë e bukur dhe qartë dhe pasër. Më vjen keq mund të bëj një foto. Do të bësh një foto. Yes. Yeah. Do të bëj dhe tak pastaj sepse realisht ka bëj diçka shumë të bukur. Imagjino kush të shtëpia, nuk është as kuzhinierë, ka bërë këtë pjatë. Të mendosh që po mëdhën dhe koka. A të shimo. Të mendosh që s'kisha asko. Asko nuk kishim. Të mendosh që edhe të hahet. Edhe ti po e gatuje. Jo që po më hahet, po. Sa keq që do ajo. Mund të hahet edhe këtë pjatën përveç se asaj që ka brenda. Si të duket? Edhe veç alu pak, e ke prish pak me kët, lakrat e Bruxellit që i ke skuq pak më shumë se ç'duhet. Ose ndoshta Shite, ja ku ke kët. Ishte thar tigani kur un hodha këto. Kjo është mirë. Mhm. Kjo është më e zezë. Ka më mirë. Po mirë tash s'po them gjom po. Po ta merrni me qetësi, do kisha ulur temperaturën, do kisha shtuar pak vaj, nuk do ishte ndjekur. Po po nxitonim tigani siç ishte i nxehtë, mora lakrat i hodha. Erdha shef, erdha. Erdhe. Hajde. Erdhe shef. Ja dhe pjata ime, të bëftë mirë. Tën tën. Provoj me dhe mishin. Tën tën.
mishin un gjithmonë kur ndodh që gatuaj me fileto me Brentonin, bëj shumë mirë se mishin. Çfarë bën? Të paktën me njërin bëra edhe coptimin që bëm live, kjo është i paprekur, por këtë më duket është okay. Kurioze tani të di. Në shije fantastike. Ah. Po mi tani normale që një zonjush do jetë 100 herë më mirë në dekor se një zotri. Let's see. Të shoj mishin tani të Sarës. Let's see. Mësoni edhe nga gabimet tona. Ti nuk bëre skuqen me gjalp, hudhër dhe rozmarin, duket. Në rozmarin s'kam përdorur fare. Okej, okay, është me zgjedhje. Okej. Okay. Okej. Okay. Lakra, nuk ka problem. Ti qisë vesh tani jemi në një tension, tën, tën. Në një nga betejat presionuese. Hmm. Edhe në shi është okej. Okay. Yay! Tani pse kur vjen ajo duhet ta bëjmë këtë kështu na gjën. Thank you. E bën mend çfarë fytyre bëre dje kur humbe? Jo, jo, që kemi korrekt me publikun. Shiko, njeriu është ka jo. Ka ndjenja, reagon ndryshe ndaj humbjes, reagon ndryshe nga fitores. Ndryshe nga ty, kush fitoi sot? Tani do më japi dorën. Jo, e shiko, edhe normalisht shumë mirë, ishte thjesht ç'a bërit. Momentin që ka përdorur hudhën, rozmarinën, i ka dhënë një tikan hudhën, i ka dhënë një shije shumë të mirë. Nuk është shumë e shijshme edhe pjesa tjetër. E pashë të pëlqeu, e pashë, është shumë e sinqert, por komplimente sa.